Këtë po, vlla. Sos bër. Se këtu sos është dinë më bo. Jetë është. Shmongin a gjujtë? Shtirë është. A ka qelë? Po unë që kom qelë, po se kom prek me goje diçka. Jo, mos tanin. Jo, kjo është këtë me luga. Mos tanin, da. No, si. Jo, nuk digjet të bërë kasu. Edhe mos bërë pistë që ta pastrosh, e pa. Apo jo, për vete. Daja dolce. Stjellë këta për vete. Këta bëjmë ekstra cheese. Sonte po ri vet. To duhet me i porosit gjithmonë. Po, cheddar cheese. Sì. No, non è cheddar. Cheddar është portokalli. Grazie. Oh my God, është spicy? Pak spicy. Gabimi Po on. qenë spicy është më Mos më bërë me ndje keq ore. Ore. Të ky si gjuk. Apo jo? Okej. Hajt crudo. Mbyllë pak të zëtë. Prit, prit, a do në këtë që më njës? Po. Ta e tani thua? Para se ja nis. Ta masa. Kush? Alba. Alba? Aha. Oh, la, la. Sa është ajo ore? Ore. Ore. A ke po këtu në Kosovë sosa të mira nuk ka? Ta kam bre, e kam brejt. Të salsat janë dopt. Janë dopt, ka? Të grumi im të furt, no. Në që i bëri, i hodhe dhe këtë po. Aj, lap, që shka u të qitë? Buonissimo. Aj, buk me vole, por kështë shka Është e mirë për zotin. A se ke provu? A do një pak sos? A më kur ke qenë i vogël, s'ke ngrënë Po, bukë me do vezë që, po dhe veç djathë. buk pastër ato hongër. Bukë e vezë. Aj. Edhe djathë bardh ke? Po, ke mirë. Që do që se dhe fytyra ka nis pak t'ju prej bukës se sa është në kvalitet. Ato më prish. No, nuk më prishet fytyra. Kujdes fondotin. Po të bësh me krem. Se për qa kom gryen e ujë? Pse ba kjo ta Pse, se jam gruaja e dikujt. Për qafim shoqnisht. Gruaja e ujit. Ja, da ku. Unë shtu mrena, s'di çka ka ndodhur valla. Unë që di do, krejt. Ha? Pse ato? Po, shfshis, ti e qetë buken, edhe e lynë qështu, edhe si. Vaj. Pa ty, pa ty, pa... E pse? Tengo la camisa nera. Valla, do jam të hangër qështu dhe shka. Merci beaucoup. A pe kërkon pak? Kjo është fantazi. Qyra s'po prekim Mamma me mia, do. oddio. As do Niko re ti veç për vete do e Jo, hash të ti zgurdit, Jo. ta jo gurdit, Jo, është. është pak Ta jo? Ta jo. Zo, Jo, mrekulli. Gjina. Veç ku po harë, kështu. Sos bigi. Unë veç ku duhet. Për zotin, kjo është sos A si dhe sa ka McDonald's. penalizuar jo vetën me së Mos përmeni. Ato të tuarë, të të A dhe sa ka penalizuar vetën? Da, që të proshti? A i tha? Që këtë për gjithë, pak, Jo, pak. harrova. E pse pse i tha? Po, mo. Për me harrove. Nuk i tha? Nuk o korrekt. A i tha po? Mendon ti i thash apo si thash? Po, i besoj se i ke tha. Shka thanë? Ish pak. Do të flasim. Qysh do të flasim? Do të thuajmë. Pa, a i thava jo? Aha. Hajtë provoj, është mirë? Provoj. Zori shka të qetë. Ja, s'është zor. A më pak sos, Toni? I madh, Toni. Që të bësh ti sonte tonë? Me mu, tos, budallakia. E, po pse s'bën ju një këngë ta këndoni bashkë, si mbrëm që këndoni? Po që ka në të bote? Okej. Shko tire be Edin. Edi për jashtë është. Po shko tire. Po, merr. E, a ku ka sikur bigi sosa? Na ruj dy feta. Edhe neve. McDonald's, sos Biggie. Thuj. Ku kof, s'kofi të mo. A s'ka? Po do bëja që ka të ratë A do për kam të me një fjallë që ka jeti? Ti je... Sahati, që që thosh, për t'i thosh sahati, për t'i... Detajist. Detajist, bravo. Preciz. Amo, aja, E di sa kushton kjo paninja, 15 euro. Detajist, preciz. No, thank you. Sa ka barishte? Po, çfarë soset mirë ka bako. E. Grande Toni. Është mirë? Shumë. Edhe s'po bën pis, Toni. Mire ka një kup ka bërë tik tik tik. Zotë ka rujtë tu që kjenë gjallë. Shumë pashtë, pasha zotë. Mërë djathë bardhë. Po dhe na ke pështu dollë Jo, bre. Çfarë? Ki lezet me shku në kuzhinë. A të pyte dikush ty? Ma kjo nuk është maksimumi, po. Jo, la bravo të qoftë. Se s'kemi... Eve çfarë kuzhine kam banestan, a? Zirë. Këtë special. Edhe una. E kem kitë inox. Edhe vishë tap, tap, tap. Inox, si në restoran. Në pati të punu, në banestan me lunë. Da vero. Në pas unë i famë një. Ku pa të shmenë, tap. Si gatu je për atë? Mama E ke parë videot e atija në internet që po gatuan? Fiks njëjtin kuzhinë e kam. Si e ka e muna i? Nuk pe di kush... Ai që bën... Po i bëri like vetëm unë jam, ajo që i bën like e zemra Po, atje. Amo ai bën kuzhinë, po di që ka pak me sensualitet. E, pra, ai që ja bën... E fiks, edhe unë e kam këtë. Kuku. No, shit, ani verë, si karamelo, po, atë. Po, ai shumë i shumë. Italiano, Lui, më duket. Apo jo? Po, më duket italian. Gjere e bëhet verës shumë mira. Ti biondo. Oh. Mjafton besoj apo jo? Piqet. A piqet ajo? Problemi që unë kusht nga verës. Ah, le pra, ndoshta. Po ç'ne? Është maksimum. Sa po i thotë ndonjë. A di çfarë bëni tani? I qet një sallat tash ti veç i qelni. Jo, no insalata. Ah, si, si. Yes. I don't like. Oh, po, po. Për zotin. Mua më pëlqen rukola. Unë e kam e kam I don't like lattuga. A pe di që është sandu sandwich? O e di. No. Sandwich japonez. Tire. Cili është? Sandu sandwich i merr për shembull peta ti mush me moll, edhe me vezë, edhe me sos jakari. I, i prejnë kështu, kur t'i prejnë, i qet tani... kubike. Po, kubike edhe i qet kështu... Jo, me moll, jo. O, edhe crispy për mi, edhe bëhet kështu, a din? Oh my god. Unë e, e kam bo, këna pas me hapë një restorant, Wow Sandwich. Wow Sandwich, Wow. me vajzën teme këna krytë. Vërte? Edhe kishë është të veta vi na bën, babet ma bën Wow Sandwich. Velo. Do ta hapësh, mendon? A e gatun Ke qef. Jo, veç për vajzën teme. Bravo. Është ide e mirë. Ma me bo veç... E sa mendon se do ta shesësh një? Sa duhet të xhiroj çmimi atje? Me 40.000 euro. Besoj që... Jo. No, un panino, një sandwich, sa, sa shitet? 9, Aq, minimo 9 franga. Valet edhe për masi, ose E pra, minimo fillon në 9, e? Po. Në sandwichat bad Okej. gum. Mos vjariq. Pastaj argjimi është më pak. Besoj që mundem me Ama Jo. është, qëre, është biznesi i rëndë pak, kuzhina. Se. Si gastronomia. Po leje vëlla atin e tash. Po paralo, atë kam vlla. Tone, se nuk Që soj ti mu. Ju trenohet mas jetit, mund ka jarru krejt. Po, Unë ku pas punu të një shok jam Zekë ka emrin, që e përshëndes, e ka pas një restorant. ku, andje, andje? Në të, po, në teleri, do më thonë, ku në ka një vogël, e, e ja di pak rëndësinë. Edhe, Qa shumë të vjetë. e, edhe ti e din si për shumë veta, edhe kur gatush për vetja këtë ndryshe. Po, Edhe kur ti je i pasionum, tu pasionin kuzhinë ka njerë. e vërtet. Unë gatuj për qef, jo profesion, thjesht për qef. Se I love it, pëlqen. Bravo. Ama është interesant me bo travel, me shkuna për botë edhe me mësu kuzhinën. Po, A, e ajo është kupton. gjë shumë e bukur. Unë e kom bo Molto shumë, bello. Të bello. Dam jashtë? Me një birreta? Me një birreta. All'italiana? Alla italiana. Bravo, hajde. Baron, si Keni? Fuori con una birretta. Do të shkoj të marrë cigare. E, Big Mac sus. Shkoj të marrë cigare. A qëtë ma, qëtë ma të ashtu? Big Mac sos. E di, e di, e di, kupton. Tjera. Po çfarë ka kështu? Vi ma sa po? Edhe shme, edhe shme. Po, shpëndava, bu. Po, ta shpëndoja. A mirë. Çfarë sos ke po bre ti? Se do të më tranu. Hajde, McDonald. Sa? Nuk i kam këtë produkte, se du në sos tomato du kështu. Lapi, sa mundet më konë sa është ora? Ha? Sa mundet më konë ora? 4 gjysë. Më është bigi sos. Sa herë që po shkon Po shuze. Se ti je my love Sa tha 6 e gjysë? Kom gjë që si 4 e gjysë. Ora, këtu jam. Zemër të du Ti se të folli low modus hyt. Po, la forë për ajtë. Ty po vuj Ta, full low modus. Sonte po Low. rivet Low, të qysi. Se kjo zemër Low, Bateria low. Nuk ta marrë një. Po du me ti pasyt Se malli unë kam yt Prap jena na përshe? dy Kur mos thuj kur. Prap jena na dy E vërtet. Çto ki fol vallaj. Nuk e di ku po.